Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka takuar banorët të zonës së plazhit, ku preku nga afër situatën e vështirë ekonomiko-sociale, por edhe atë të biznesit në këtë zonë të qytetit. Banorët të shumë të ankohen për lëndjen e harrejës nga bashkia dhe të papërfillur në hallet dhe problemet e tyre. Kote funit jemi zhgënjur totalisht. Si që shikon po të shofës edhe trungën e pemës e ty që merën këta banditet e inukut ma shkatrun me skavator, edhe modën palmet në vendet tyre. I kësha rritë që 12 vjetë për parat e pemën, të vogël. Qa dhe bënë? Ta shqit do punojnë me forcët. Isha dhe po ndryshohet, sepse që është kjo punë? Kur traftohesh, do thotë që do ndryshkohesh pasaj. Po të shkosh këtë dako, unë e njoh që të vogël, sepse kam jetuar këtu që nga vitet 60, shko ke bashkia, deri në 11-12 e ke ke pjaca ose diku tjetër të pi kafe, vjen, hyr nga dera mbrapa, del nga dera për para, hyr nga dera për para, del nga dera mbrapa, me gjithë se e njoh, nuk mundet të bisedoj njerë normalisht. Hap një dyrt, vin njerëzit, këshilohen, gjykojnë, që të merë një problemet. Duhet administratori zoti dhe që t'ju dojë. Jo, mos na hudhë i syve, se shive si i ka lënë gropat. Shive pusetat e ujrave të zeza, e ujrave të shiut, janë këthym pusetat e ujrave të zeza. Po të kalosh rrugës, të tërbën e rra. Këtu ku bëhet turizme? Ska turizm, ka vdekë së po, ke buza ujt janë ndërtimet. Kandidatja Grida Duma u shprej se qytetit i duhet një administratori zoti, që të dojë njerëzit e të punoj për ta. Ajo zotua se dera e saj do tjetë hapur për të gjithë dursakët. Unë kam vëtu për mëndë dhe se kam përtur për fare, unë du njëri që tjetë dera jo të këtje shkojtara bashkjet nesër, tjetë dera hapun, ti të dëgjësh ata njerë, ti të dëgjësh ata nona tona, se që halët shkanë për fëmijët e vetë. Vëtëm për këtë tjesh. Jashtë premtimeve elektorale, ju atë dera në keni tujën, nuk është dera ime, kam ardhë për me marë për një pushtet tonin dhe tuajnë të parin, dhe nuk ka nevojë për fjalë bukra, sa atë që ndjeni ju brenda, unë e di shumë mirë. Ma nuk kanë bukë me ogë njerëz, po çajin rrugave, po çajin, po çajin. Unë kam çaj, ka ditë kam qenë të vdek nuk për këtë lokal, se më rafa droma më kanë kokë. Fa droma, unë tek kishte deri këtu me hipotekë. Nuk na lejon. Ti marrim me 21 qershor një pushtet që do na vlejë gjithë. Faleminderit. Duke qenë mirënjohëse që ju keni shpresë akoma. Por më së shumti ishin problemet që banorët ndryshëm i shprehen kandidatës demokrate, probleme për cilat ata nuk gjenin zgjidhje duke ardhur në një gjendje të tillë ku nuk kishin më asnjë lloj të ardhurë. Po pse ta kanë prerë asistencën? Nuk e di. Marr pension, po pension s'po më japin. Pse s'të japin pension? Nuk më japin. Ke shku ke bashkia me kërku ndihmë apo? Po kam shku te bashkia, nuk më ka dalë as kryetari as kërkuesi. Drejt. Po më japin buk. Vetëm me buk po jetoj. Nuk më mërë fare këtë, vetëm këta që më mërë njërësit me bukë. Mas dy mujësh do vish atje dhe duhet marrësh pension ose asistencë se nuk mund të ecësh më rrugë.